Shprehësat dhe ëndrat. Të shpresosh dhe të thotë të luftosh deri në fund dhe të arrish atë që dëshiron. Shumë njerëz nuk kanë vetbesim dhe humbasin shpresat e tyre për të arritur ëndrat. Në jetë njeriu ka shumë ëndra, por jo të gjitha mund të realizohen. Të hedhësh hapat e parë, duhet të jesh i vetëdijshëm që do të ballafaqohesh me sfidat, zhgënime dhe shumë pengesat të tjera. Por është shpresa ajo që të jep guxim për të arritur ëndrën dhe të vazhdosh atë hapat e parë. Rruga për të arritur cakun e jetës është sikur se një rrugë e thjeshtë që ka gurë, por duhet të vendosësh se çfarë do të bësh me atë gurë, të ndërtosh një urë për të kaluar sfidën apo një murë në mes të rrugës që do të ndërpres. Nëse gjatë udhëtimit tënd përballesh me humbjen e shpresës, atëherë humbja e shpresës do të jetë më e rëndë se humbja e një të vërtete. Asnjëherë mos e humb shpresën, sepse shpresa ndriçon atëherë kur ti ke humbur besimin në vete, po as do të thotë që gjithnjë të ndizë drita e shpresës. Në rrugën tënde ndonjëherë duhet të ndezësh vetë dritë. Ëndrat që i dëshiron njeriu nuk vinë asnjëherë. Jo, nuk është e vërtetë, mjafton të kesh besim dhe shpresë. Asnjëherë mos e humb shpresën, sepse kur je me Zotin, asgjë nuk është e pamundur. Mos u dorëzo. Një det s'mund të qëndroj qëtë asnjëherë. Gjithë një do të ketë dalgë, erëra të forta, shite egrë, ku deti do të përpij shumë njerëz e shumë anije do të përmbyten. Kështu është edhe jeta. Do përmbytesh, po dorëzove. Por, po ditë të natësh në sfidat që do goditësh, do të mbërrish në breg si fitimtar. Deti dhe jeta të bëjnë të shiosh kripën. Një proverb anglez thot: deti qit nuk të bën marinar të aftë. Prandaj, edhe po u trazua jetë jote, ti mos të lejo të përmbytesh. Shtrëngo dhëmbët, lufto dhe qaj gjithë deti me shpresë se sa më shumë sfida të fitosh, aq më shumë ke për të krenuar me vetën dhe të këtjerët të krenohen e do mësohen të natojnë prej teje. Edhe po zhytja në thellësi më të madhe të detit, mos i mbyll sytë. Vazhdo të mbash frymën, sepse si për ti është drita e diellit. Lumturinë e betejës me sfidë mund të vëshëri vetëm atëherë u tregon të tjerëve se si luftove me dalgët e ashpra dhe mbërrit e bregun, sepse duke treguar do të ndjesh lumturinë. Kur ti noton, krave të tu jep forcë, kështu që jepi forcë vetës të notosh me jetën në qofë se dëshiron të shiosh knasin e momentit kur ti ngri kokën mbi det dhe me frymë lërshëm. Ka dallime kur e lejon ujin që të dërgoj aty ku ai dëshiron me rrjedhën e ti dhe mes ti. Të mbërrish atë sipërfaqe të tokës duke notuar, por nëse lejon që uji të të përplas me dallë të forta, do të zhytesh pa mundur të dalësh mbi ujë. Pra, je gatshëm të notosh deri te qëllimi yt, i mbushur me llojin e oksigjeneve të ashtu quajtur guxim dhe vetbesim. Radio Lyra.